Një përshëndetje ekstra për Fatmirin që jo në burg dhe për Semin nga Dubai. Njerëzit më të mëdhenj në botë. I dashur publik, këtu janë lajmet për shkak se e kanë marrë një shka, e kanë dhënë urdhrin pej burgu edhe pej Dubajit edhe kanë rreh një shka veti treti me ceva kres. E për ata respekt për Fatmirin që jo në burg edhe për Semin, një dytë njerëzit të QK-s, njerëzit më të mëdhenj në botë. E kanë marrë Arkanin, s'u ko shqiptore që kanë rrehi. Arkani shkon ose grek, grek, një grek, një shqiptor, një kësi, jo, grek, edhe një shko nga Beogradi Arkanin. Edhe kanë rrej me shqypka kres, e për ata aplaus për Semin, edhe për Fatmirin që jo në burg. Respekt për të dytë, bravo, shumë të mëdhenj jeni, ju rujtë Zoti. E kanë marrë shkon, e kanë shfrytëzu dhe mas mramte e kanë rreje. E kanë marrë shkon si shumë beqëm këta dy, e kanë marrë e kanë shfrytëzu, mas mramte e kanë rrej shkon se shko shumë i keq. Bravo, Semi, Fatmir, ju dua të dyve. Ate ko. E për ata, do të shkoj në Bërkeraj, do të bëj një fyrishtyk për Semin e për Fatmirin që e kanë rrej shkon me ceva kres e kanë rrej. Bravo për të dytë, respekt për të dytë. Shumë të mëdhenj jeni, ma të fortit botë jeni. Njerëzit e mëdhenj, Semi nga Dubai, nga Qikoja komandanti që ndihmon ndihma në Kosovë dhe plus Fatmiri pej burgu e rrehën shkon, ma të madhin Arkonin, e rrehën me stupca kres. Respekt për të dytë. Bravo, aplaus për të dytë. Këtu janë lajmet e sabohit. Ju përshëndet King Rasim. Hajde.